Ke kërkuar shumë golin, e gjete sot pas 5 javësh kampionat, besoj i lumtur për golin dhe por edhe për fitoren. Po, normal, e di edhe vetë që kam pas raste me bo golin. Po erdhi sot edhe jam i lumtur për golin normalisht, po ma shumë i lumtur jam për 3 pikësh, edhe që e kena majtë 0 në mrapa. Edhe jam shumë i lumtur për këtë fitore. I lumtur edhe për trofeun që keni në dorë. Normal, jam shumë i lumtur për këtë trofe, po si kam thonë që parë, për ekipin jam ma i lumtur që kena bo i lojtë mirë, kena pas i kundërshtar të fort, po e fitutëm edhe e krytëm punën. Si e gjendur tek Vllaznia? Shumë mirë, më kanë mirëprit shumë mirë çunat, edhe stafi, edhe jam ambientu shumë shpejt, besoj. Që në fillim jam një super, e më duket edhe shef në fushë, njena mirë krejt, edhe për momentin shumë i lumtur jam, inshallah vazhdon qashtu. Të gjithë po flasin për një Vllazni pretendente. Është një skuadër e fortë kjo Vllazni? Po, me thonë drejtën, kena lojtarë shumë cilësor, po ne e shohim neshe për neshe, si e kena javën tjetër me Elbasanin, tash mu fokusu 100% për lojën kundër Elbasanit, edhe që është, ma, E keni pritur se mund të ktheheni shumë shpejt në të preferuarin e tifozëve, një prej lojtarëve të preferuar, për lojën teknike? Normalisht jam i kënaqur që jam një lojtar, besoj që kanë qef me pa tifoz, po nuk jam vetëm unë, janë edhe lojtarë tjerë që kanë shumë cilësi, edhe jam shumë i lumtur këtu në Shkodër. Murati, për kë shkon ky trofe? Ka një dedikim të veçantë? Ky trofe shkon për familjen time, që i kam në Belgjikë. Më kanë përkrah që në fillim deri tash, edhe ky trofe është për familja ime. Një drejt për drejt, mund t'i përcjellni edhe një përshëndetje familjes. Ju du fort edhe inshallah me ma shumë gola, edhe diçka, fitore. Trajneri Martini tha që duhet jeni më pak egoist, ju, por edhe disa të tjerë. Është nga dëshira për shënuar, përse vjen kjo në fushën e lojës? Besoj se është dëshira për me gjetë golin, po nuk duhet me kanë me sy myll, duhet me pa edhe kur janë lojtarë tjerë që kanë pozitën më të mirë se unë, duhet me ja dhënë topin, edhe të bëj edhe tjetri gol është vlera e njëjtë për mua. Suksese. Faleminderit shumë, faleminderit.